Mbrëm i kam bërë një pyetje publike i Gjirmetës dhe Monika Kryemadhit nga një media tjetër. Edhe kam përdorur pak a shumë atë shprehjen që u bë famshme nga Edi Rama ndaj doktorit, që me dasht i Gjirmeta e kalon do të sot oqeanin së bashku me Monika Kryemadhit. Mirë po, problemi është i Gjirmeta nuk na jep do të përgjigje, sepse telefonin ka disa ditë që e ka të fikur. E ka të fikur telefonin. E ka të fikur telefonin, një lloj si amarbri, dhe madje fjalet janë që nuk është fare në Shqipëri, Kryemadhi ka kohë që nuk është në Shqipëri, nuk dihet ku janë. Fjalet janë që urdhër arrestet janë prerë, ndoshta zullumet termal do ndodhin në fundjavë, sepse kështu po ndodhin, por që ditë them vetëm kaq që dosja e Qes Dias dhe dosja e lobimit janë grope madhe që Ilir Meta nuk do e kaloj dot, as Monika Kryemadhi. Kështu që ajo që unë ditë them nga burimet dhe nga zërat që qarkullojnë sot që flasim, është që Meta dhe Kryemadhi janë gati për tek jamarbri. Por nuk e dim a janë apo nuk janë në Shqipëri. Kjo është pyetja e madhe. Ata telefonin e kanë të fikur, në Shqipëri nuk janë, oqeanin duhet përgjigjen e kalojnë apo se kalojnë dot, edhe pse përgjigja me sa duket është e qartë. Kështu që kjo është një tërmet tjetër shumë i madh i cili vazhdon i japi mesazhin e madh që fundi i pandëshkueshmërisë dhe i paprekshmërisë në Shqipëri ka ardhur. Fundi i tranzicionit është fundi i këtij viti që ne po mbyllim, fundi 2023-shit, dhe me sa duket 2024 do jetë fillimi i një epoke të re për Shqipërinë dhe për shqiptarët, drejt asaj 2030-s që është në fakt edhe destinacioni ynë më i largët për të qenë pjesë e familjes europiane. Jo nga dëshira e këtyre që ikin me vrap nga drejtësia dhe i thonë është drejtësi politike, por nga dëshira atyre që na kanë ndihmuar të bëjmë këtë reformën dhe po na ndihmojnë të bëjmë pastrimin politik të klasës shqiptare. Flogert, ju falenderoj shumë për të intervist. Faleminderit juve, punë të mbarë. Të dashur teleshikues, duke ju rikujtuar që të bëni subscribe në Dritare Televizion, nga unë Ermal Peçi, miru pafshim.